Falenderoj të gjithë Ibranët për votën që më dhanë. Shumë punë apresim para, të gjitha ato projekte që i keni nisur do t'i vazhdojmë të shërim deri në fund. Edhe ta kenë sigurt të majtë dhe djathtë se bashkia do t'jetë në shërbim të tyre për 4 vjet. Një mesazh për kundërshtarin politik? Kundërshtari e mori rezultatin, gjithsesi kjo është një garë, fiton më i miri. Që në këtë rast të të mërë.